15 Miranda na kanë ftuar në të natë vere për të festuar së bashku martesën e tyre. A dëshironi ju, Osmanta Thore, të marrësh Esmeralda Hakën si bashkordën tuaj të lishme, të dëshironi atë, të nderoni dhe të respektoni në shëndet dhe në smundje, në pasuri dhe në varfëri, dhe në vdekje. Po. Bravo, bravo. Dhe ti, Esmeralda Haka, dëshiron të marrësh Osman Tartorin për burë të lishëm, të dashuroni atë, të nderoni dhe të respektoni në shëndet, në smundje, në pasuri dhe në varfëri, deri sa vdekja të ndaj. Po. Bravo, bravo. Eva, e nga Më deklaroj burë dhe grua, mund të apuntë është mute.